Marova medrese Kur'anin përmendësh në vitin 1953, kur isha nësënës i medreses së Tiranës. Me mbarimin e kësaj shkolle, u paraqita unë me gjithë disa shok tjerë të klasës, tek ish kryetari i komunitetin musliman të asaj kohe, Hafiz Sulejman Myrtaj. Dhe i thash, zotni kryetar, ne e marrum medresen, të shi, qofë se keni nevoj për në një vend pune, jemi të gatshëm të shërbim. Më tha, o, Hafiz Shaban, ne kemi shumë nevoj për Hafizava, ti e di që tjerë s'ka. Kjo punë është drejt shkatrimit festa, drejt mbylljes së institucioneve fetare, prandaj shifni avenirin tuaj. E kam pas një gjuhë kur ishim në medresen e akoma, vinte nga një herë nga Shkodra për të predikuar në Tiranë. E më tepër ke kjo xhamia e Stërmasit, aty jepte predikim dhe një gjonja nga besimtarët e moshës përpara nesh, të moshës të Sabri Koçit, që do na vi Hafiz Sabri nga Shkodra, do të shkonin me gëzim për të ndëgju predikimet e tij për të premte. Këta vendosen të ndryshojnë pra të gjithë llojet e ideologjive, duke futur mbrenda dhe fenë. U ndalu feja me ligj, kush vepronte ndryshe, qoftë me fjalë, qoftë me vepra, ai dënohej sipas shkallës që mendonin ata, me dënim, me burg, me persekutime, apo dhe me likuidim të jetës tyre, me dënim me vdekje. Nga të cilët dënime pati dhe Sabri Koçi rreth 20 vite burg. Mbanja një kuanan të vogël në sirtar në zyrën e punës time, në laboratorin e gjeologjisë, e përsëritë si aty në punë. Më qeftas, e le zonjat pakten mos e harroj me të pame, se përmendesh harrohet shumë shpejt Kurani, kur nuk këndohet përpara popullit në Ramazan, mukabele që i thonë. Me rihapjen e fes, dhash dorheqen nga puna, isha 57 vjeç, pra pa dal në pension, kjo ishe jashtë regullit, a e lash direkt për të shërby se s'kishte kuadro. Në Tiran, nga rreth 30 xhami që ishin gjitha të shkatruara apo të shëndruara në depo duhani apo si mas nevojeve që kishte shteti atëhere. Dhe kishe ngell vetëm xhamia e Etembeut për vlerat arkitekturore që ka e mbrojtun nga shteti si monument kulture. Por jo të kryeshin rite fetare, e mbyllur. Me rihapjen e saj kishte dëshirë të madhe nga populli. 58,000 veta ishin në bulevard, sa që vajizi që ishte caktu ishte pak i gjymte nga këma, një Gjavit Ali Mehmeti, a ishte caktu me ardhë me bo predikimin, së qante do të turmën, edhe serdhja, edhe mra mua jo, bara se s'kishte kusht listë tjetër. Këto tjerët më thanë, Hafizi plasë. Knova Kurana dhe u qmallëm aty. Populli disa qanin nga gëzimi se e mbanin mend që unë kisha qenë këndusi mukabeles edhe para se të mbyllej feja në 53, 54, 55, sa isha në medrese. Edhe manin mend që atëhere edhe të u përqafoni, voj, u malëngjim shumë. Kisha knaqësit ma dhe atëhere, pa rogë, pa pension, sakrifisa do të. Pastaj gradualisht, duke u lidhë me botën e jashme, komuniteti, Sabri Koçi e këto tjertë, fillun me një mu nga pak, po përmirsohej qendja. Tirana kishte 30 xhami, kur ishte rreth 80,000 banorë, se të shirë është gati 1 milion, e janë 8 xhami, janë banë sa në periferi këshu. Këtu në qytet mushen plot, me qenë se janë pak xhami dhe popullësia shtu.